është një muzikant i madh që ka ardhur nga Shqipëria, Enkas Përsonde. Që me qindra këngë të ti këndojmë të gjithë, jo vetëm këtu, por në çdo skaj të botës. Ai quhet Gencmala. Respekt. Gjithashtu miku im, kolegu im, si gjithmonë bukë vjetër, Bardhinaka. Një përshëndetje speciale për mikun tim më të mirë, organizatorin e kësaj mbrëmje Kushtrin Nora. Një nga organizatorët më të mirë në Athinë dhe më korrekt. Përshëndetje zëri Kushtrin. Atëherë që të mos ju lodh me fjalë, se nga fjalët jam i pak të mundohem që kënaq me këngë. Me Zotin Genci kemi bërë një këngë të fundit e re, të pakën një pjesë nga juve kanë dëgjuar. Do doja që të përshëndes përsëri sonde. Faleminderit. Thank you.
Să-ți fie